Përshëndetje dhe mirë se po takohemi bashkë të ndëruar shikues të emisionit Startup. Sonte në Startup kemi vendosë flasim për ndikimin e pandemisë në punësimin e grave. Këtë tim do të diskutojmë me të ftuarit në studio, ku me ne sonte kemi Zotin Shpëtim Kaludra nga Agjencia e Punësimit. Mirë se erdhe Zoti Kaludra. Faleminderit që jemi ne sonte. Kemi Valza Zogjanin nga Organizata Demokraci për Zhvillim. Mirë se erdhe Valza. Nga Qendra Kosovare për Studime Gjinore kemi zonjen Luljeta Demolli. Mirë se erdhe Lule. Me ne sonte është edhe Gzime Regjepi Qollaku nga Asociacioni Kopshteve Private. Mirë se erdhe Gzime. Faleminderit që ndatë kohën të diskutojmë sonte për ndikimin e pandemisë në punësimin e grave, që realisht se si ka ndikuar pandemia në këtë aspekt. Zoti Kaludra, fillimisht mund të na thoni sipas të dhënave të cilat posedon agjencia, sa është përqindja apo nëse keni statistika lidhur me atë se si ka qëndruar, po e nisi me të përgjithshmen, punësimi ose kërkesa për punësim gjatë kësaj periudhe? Fillimisht më lejoni para se të flas, domethënë për dhënat, duhet të pasërej të dërgoj juve se Agjencia Punësimit për mes zyrat punësimit asë njerë dhe më thonë zatë kësaj periudhe nuk i ka ndërprej aktivitetet e veta. Praktikisht kemi ndryshu format ose mënyrat e regjistrimit dhe më thonë të punëkërkuzet nëse do thotë kanë marrë shërbime në zyrat e punësimit për mes metodat tjera të regjistrimit online dhe për mes formës e e-mailit dhe më thonë që i ka ndërgu mënyrën e regjistrimit në zyrat e punësimit. Muj më thonë që ndoshta kemi një rritje, dhe më thonë gjatë tyre dy mujve, një rritje dhe më thonë ekstreme të rezistimit pa punë në zyret e punësimit. Sikur që ka ndodhë për shkakt mosa, dhe më thonë që i ka apliku qeveria. Do të thotë, drejsa vitin e kalum kanë qenë dikon 7.790 punë kërkus të rezistrum dhe në dhjetor të 2019-ës. Në 2020-ën kemi fillu me mesërësh 2.500 persona për mujë që rezistrohen. Nërsa gjatë pandemis, në që ose morën datën 13 mars dhe dikon me 13 maj për 2 muj, në registru ma shumë se 120.000 pa punë në zyret e punësimit. Sigurisht, të thëtë, prej gjithë këtyre të registruesit pa punë, tashtë në përqindje i bje dikon 45% jënë në gra, të cilat në registru për me marrë shërbimit, më thëtë, të zyret e punësimit. Ajo që ka gjatë saj periudës, kemi mujtë, të thëtë, me ofru shërbimit, kanë qenë qente aftësimit profesional, përshka këte trajnimit, njërës e si ofrohet trajnimin këto qendra, që në një farfurë mos të vijim drejtë përhapja, dhe më thote, Covid apo diqka tjetër. Kështu që nëse flasëm, dhe më thonë, të punësimi në gjatë sojë për ju dhe të jemi të shumë sinqertë, dhe më thonë, punësimi ka qenë, dhe më thonë, tejt i vogël, të ju posë parashqy sepse na umbyllë me një farfurëme, dhe ndërsa ekonomia ka qenë mbyllur, nuk ka pasur edhe kërkesa, dhe më thonë, në tregun e punës, që na ato kërkesa mi ndërmjetësuan për mes zyrës punësimit. Të pasë parasysh sepse i gjithë stafi jonë, gjithë kapacitet tona janë orientu në mënyrë tjetër të dhenjes së shërbimeve, që thash regjistrim. Keni parasysh 120.000 persona vetëm për 2 muaj janë regjistru, që i bjen mbi 5.000 persona në ditje, që kolegë tonë, dhe më thonë stafi jonë në Agjencisë Punësimit, ka madje edhe për tyre që kanë ndarë edhe të shtunën, edhe ditën me bërë regjistrim, vetëm e vetëm që gjatë kësaj periudhe të mos i humbet shansa aty një persona që janë regjistru për përfitu, dhe më thonë, si të papunë prej pakos e qeverisë, dhe më thonë, për mbështetjen që është japë gjatë pandemisë. Mirë po, kur një ekonomi është mbyllë, jo vetëm Kosovë, po në vendet tjera, atëherë punësimi ka qenë fare i vogël që ndoshta nuk ia vlen me përmend, dhe më thonë, këtë kohë. Po, me njëherë, dhe më thonë, bas hapjes, dhe më thonë, të ekonomisë, këna këna filluën, dhe thotë, me zbatu planin e punës, sepse një si Agjencia e Punësimit kemi planin e punës, e kemi të hartum qysh në shkurt, dhe më thonë, të këti viti, por edhe për shkak të ndryshime politike, në një farë formë është dashtë na të rishikojmë këtë plan, po besojmë që tash me rishikimin e bugjetit, do të arshikojmë planin në detaje, sepse do tjetë pjesë integrale e rrimi këmbjes ekonomike, dhe po besojmë që për sëri, si kurse do të thotë vitin e kaluar, edhe vitet tjera, do më thonë gratë do tjenë në fokus të punësimit. Për shembull, në vitin e kaluar kemi pasë dikon mes 37 dhe 40% e gjitha ndërmjetësimit, do më thonë, kanë qenë punësimi grave.
Masa aktive do të thotë gratë kanë qenë domethënë prioritet, sikur kanë qenë tritë dhe grupet marginalizuar. Do të thotë në këtë vit këta indikatorë veç që kemi rrit praktikisht ti realizojnë, po ndodhi pandemia dhe këto ndryshime që në një farë na ende nuk kemi mujt domethënë me fillu zbatimin e plot të punësimit domethënë këtyre kategorive. Por sidoqoftë, do të këto dy javë kemi filluar do të thotë me Gizin gjerman për dhënien e grantëve, domethënë jemi në fazën, domethënë, të dhënies së grantëve për 30 persona, kështu që shumë shpejt do dalim edhe me UNDP-n si organizatë me grantë të tjera, që në farë forme na veç do të fillojnë zbatimin e plot të planit punës, pavarësisht, domethënë, periudhën që ndodhëm, sepse kemi marrë masa, do thotë, për parandalimin e Covidit, domethënë, shtrirjes Covidit, domethënë, të klientit tonë. Kështu që edhe të aftësimi profesional në disa profile, këtu dy javët e fundit, kemi fillu të thot me dhënën e shërbime, por jo në gjitha profilet sepse në disa profile, është rreziko shumë i madh që domethënë Covidit të shpëndosh. Kështu që në një platformë duke të shku në atë rrugë që disa profile pi hapum, disa me kohë të bëni analizë, cilat janë më domethënë më të parrezikueshme në kuptimin e shpëndarjes virusit, të cilat do t'i hapu komplet. Po besojmë që edhe pse janë prill të verës, shërbimet ndaj klientëve, domethënë ti ofrojnë atë 100% ashtu siç kemi ofruar, më ardhet vetëm në një formë tjetër. Edhe pse fizikisht domethënë tash kemi filluar, kemi marrë masa për të gjithë klientët tonë, por po ofrojmë mundësinë tjetër që në një farë forme të jemi shumë dimensional, që aplikimi të bëhet edhe për masa aktive që na i aplikojnë, bëhet online. Kështu që jena duke punu shumë, domethënë aspektin e digitalizimit të proceseve dhe shërbimeve që ofrohen domethënë nga Agjencia e Punësimit. Në një mënyrë që qytetarët, dhe ata që frigohen me zyrat e punësimit për me marrë një shërbim, t'i ofrojnë online dhe gjithë shërbimi të jetë online, edhe qoftë edhe komunikimi me qytetarin e punësimit, domethënë të jetë online që ai në platformë të një veten pjesë e tregut të punës. Thjesht jena të shku drejt një tregu virtual të punës, përveç domethënë forma të tjera që ne e aplikojmë si agjenci e punësimit. Valza, kur flasim për atë që lidhur me hulumtimet e shumta që po bëhen tashmë për çështje të ndryshme për të hulumtuar natyrisht humbjet e pandemisë në çdo sektor, në çdo aspekt në vendin tonë, ju keni bërë një hulumtim lidhur me këtë çështje. Mund të dim më konkretisht çfarë ka dalë nga kjo? Po, ky lejë pajtojmë është pikë shumë kritike kjo në cilën jemi të jetu edhe sigurisht ndikimi pandemisë e cilë nuk një kufi, vetë amë në të rëgë nuk një kufi, nuk një azini, me gjithat po i prekë shumë ma disproporcionalisht gratë, si në nivelin ose në aspektin social, në aspektin politik, në aspektin shëndetësor, në gjitha drejtimet pra ka ndikim negativ. Në fakt përvoja prej shteteve të tjera, po edhe prej Kosovës, i rasti cili vetëm 20 vite më parë ka dalë prej një krize shumë thellë humanitare, tregon që rikuperimi ose sanimi i dëmeve që shkaktohen prej krizave të tilla emergjente merr shumë kohë dhe fatkeqësisht i prek gjithashtu shumë gratë si kategori të cenushme. Në fakt, ne prej fillimit të pandemisë, prej fillimit të masave cilat u ndërmërën nga qeveria, kemi bërë përpjekje që të analizojmë pikë spari impaktin e mençëm që mund kenë pandemit ose emergjencat e tilla shëndetësore me mbylljen e ekonomisë, me mbylljen e qytetarëve brenda shtëpive, gjitha aspektet e kësaj mbyllje të njëherëshme në fakt. Po në aspektin profesional, sa i përket punësimit të grave, ende jemi duke bo analizë, vlen të theksoj që kemi munges të theksume dhe është kritik absolutisht edhe për institucionet për dhënat të sakta me të segregume në mënyrë gjinore pra për ndikimin ekonomik të punësimit ose të pandemis në punësimin e grave. Me gjithat për me po nivelin ose impaktin e vërtet të pandemis COVID-19 në Kosovë në punësimin e grave, specifikisht deri tash, menoj që shumë e rëndësishme qikot edhe nivelli ose mënyra e trajtimit të qashqës mos punësimit të grave edhe para ekzistimit të pandemise dhe vlirat alarmante të normat në fakt alarmante të punësimit të vogël të grave në tregun e punës
para se të vinte pra pandemia, mos të harrojmë që para marsit 2020 në Kosovë kishim 79 gra jo aktive, 79% grave jo aktive në tregun e punës, vetëm 34% e grave, pra në fakt 34% e grave janë të papunësuara, ndërsa vetëm 12% prej tyre janë janë punësume. Edhe për këtyre të punësume që janë, 50% e grave janë me kontrata fikse, 30% ose 1/3 gra në Kosovë punojnë pa kontratë pune, që është punë e rrezikshme, punë pa mbrojtje sociale. Gjithashtu, që vlen shumë diskutohet sot besoj është edhe numri shumë i vogël i bizneseve të cilat janë pronësi të grave, kemi vetëm 90% cilat janë të thequra ose në pronësi të grave në Kosovë, po flasim para pandemisë. Kështu që ndikimi real sigurisht që është jashtëzakonisht i madh, meqense në kohë të mbylljes ekonomike sigurisht që shumë sektorë janë mbyllë, sigurisht që mundësia për rritje të punësimit është gati jo ekzistente. Gjithashtu vlen të përmendet që sektorët më të goditurit prej pandemisë janë sektorët ku gratë në fakt janë më të koncentruar me punë, si ai me shumicë pakicë, tregtime shumicë dhe pakicë, pastaj shërbimet e bukurisë, dadot, shërbimet shtëpiake, cilat me qënë se qytetarët nuk kanë mjetet mjaftushme në qarkullim për momentin, sigurisht që afektohen shumë kaq. Është prapë po e përmendi fatkeqësi që nuk kemi dhëna deri tash, po presim deri në fund të muajit prej Agjencisë së Statistikave të Kosovës që të kemi dhëna pra kredibile cakta se sa kaluhat tregu i punës fuqia punëtore në Kosovë prej vitit kalum në vitin që po që e kemi tash për të pa pra nivelin e vërtet, shkallën e vërtet të papunësisë të grave si ndikim i pandemisë, po deri atëherë besoj që na mjafton të shërbejemi me informata që pandemia ka efekt jashtëzakonisht. Lule, duke parë ndërvite natyrisht në rrethana të ndryshme, gjithmonë gratë e Kosovës kanë pësuar. Më kujtohet kur është bërë ligji për pushimin e lehonisë që institucionet e ndryshme gjenin variantet e ndryshme për të larguar gjinin femërorën nga puna, po konkretisht gruan. Tashmë ra dhe pandemia e cila do të aprek drejt për drejt gruan, kemi raste konkrete. Mendoni që edhe kjo do të thelloj shumë ma shumë mos punësimin e grave në institucionet tona? Pajtojmë e vajtësën që faktisht pandemia ka afektu shumë jetën e grave, gjitha grave në Kosovë, sepse ne kemi shumë gra që janë gra punëtore në shtëpi, ekonomizojnë dhe ato nuk është se në këtë kohë nuk u gjendë në një situatë të vështirë, urrit edhe dhuna në familje, ka urrit në këtë kohë 38% dhuna në familje, edhe ato që kanë qëndru në shtëpi, nuk e kanë pas të lehtë. Jeta në pandemi për gratë e Kosovës ka qenë të jetë e vështirë, dhe nuk e di se si do t'ja dalim. Gjitha masat që janë marrë nga qeveria, nga dy qeverit, edhe qeveria Kurti edhe qeveria Hoti, nuk e kanë perspektivën gjinore, nuk e kanë atë lupën gjinore për me i pasë se qka veprun drejt, edhe shikun nga perspektiva gjinore. Që tash e kemi ligjin për rimbëkëmbje ekonomike, dhe po e shojmë për shembull këtë që u alarmu për trustin, edhe për që ishim për trustin pensional, gratë në Kosovë janë të pa puna dhe kanë shumë pak, edhe ato që punojnë kanë pagën tepër të vogël. Që do thotë kursimet e tyre janë minimale. Janë tepër të vogla shumë dhe është një farë dallimi që po i bëhet grave. Është tepër numri i pakt i grave që do të përfitojnë për shembull nga ajo. Por gjitha masat nuk e kanë pa perspektivën gjinore. Ky shtet nuk e një në asë një rrethon kontributin e grave dhe nuk është që e vendosë në prioritet. Ja tash, ja kur do duhej të ishte në prioritet jeta e qytetarve, po edhe jeta e qytetarve që janë ma vulnerabel, që janë në një pozit ma të jo të favorizume. Na du të vendosim shikimin andej ku është më dopt qytetarje, sidomos
të jeta e grave, si që tha dhe valca, jetë gratë janë në informalitet që janë dëmtu të i për. Shumë gratë akoj gjithë ditë që kanë humbë krejt ato vendet punës që i kishin për të mbajt familjen, vendet të punës që tjeshtë dhe shpesher nuk i tregojnë për shkak që nuk ka kushte, nuk ka sigurime shëndetësore, nuk kanë paga të rregullta, por janë gratë që punojnë në bizneset e vogla, gjitha janë të dëmtume, janë gratë frizere, roba qepse. Gjitha këto, sidomos, janë mbajt mirë në kohën e verës. Gjitha janë, është bërë dëm i madhë, edhe nuk është dëgju shumë për to se së zhvendos një perspektivë gjinore. Janë gratë që u theqin me kopshte, jo që u theqin, po janë që janë të punësuara në institucionet në kopshte, por janë gjitha këto, ky sektor është dëmtu shumë. Ku janë gratë, është dëmtu shumë. Aty ku e përmenet edhe pushimin e Leonis, du të ndëlidhim që në këtë ko, veç po shkon edhe me gjazë do të shkon ligji në parlament, ku prapë vendosemi në një pozitë, ku nuk do të jemi në pozitë të favorshme për të avoku në mënyrën më të mirë që gratë të përfitojnë maksimalisht nga ligji i punës, sepse du të them që gjitha qeverit deri tash një koketim e bojnë me sektorin privat. Është një farë sektori privat përshkak votave që ka, përshkak punësimit që ka, u theq me qeverit. Thjesht e shon në këtë ko një pandeshmëri nëse shkon ligji i punës edhe na nuk pytemi edhe shkon, si me thonë, si në tepi dhe pushimi prindror nuk bëhet ose pushimi i Leonis për gratë i faktikisht i dëmton gratë që punojnë ashtu siç e kemi po draftin e kalu. Sonja Lule, a mund dikoj edhe kjo pandemi tashmë pikrish në ligjin e ri të familjes që pritet? Pa tjetër, pa tjetër. Mund dikoj, ku edhim që ka prek shumë sektorin privat, dhe da mund të angrisin zërin në këta aspekt. Ligji punës e këthen, faktikisht është ligj organik edhe është ligj të i për i rëndësishëm për qytetarët e Kosovës dhe për punëtorët e Kosovës. është një ligj që familjen e prek shumë, qiftet i prek shumë, sepse vendoset, kur vendosin ata të kryojnë familje, duhet të shikojnë edhe kush duhet të jetë në punë, dhe do të ishte shumë e mirë që të kemi një model të vendeve të avancumë, një model të vendeve evropiane dhe të kemi një pushim prindror, të kemi edhe burin aj që kujdeset për fëmijët, sepse kemi pa në këtë kohë pandemie që nevoja e burave për të kujdes për fëmijët ka qenë prioritare, sepse umbëllëm e pam që angazhimi i burave në shtëpe ka qenë vlerësohet me kalim testit në këta aspekt, që një jam ashkollore për kujdesin dhe i fëmijëve dhe e shojmë si të domosdoshëm, mu përshka këtë të pandemis e shojmë një domosdoshmëri që të kemi një pushim më të barabart gjinor mes prindërve dhe një barazit gjinore në ligjën e punës. Du të them që pandemia nga ka këthy shumë brapa dhe jemi mbrapa si shoqëni kosovare, ka shumë pengesa për gratë, po tani jemi edhe më mbrapa dhe nuk e më e keqe ashtë që nuk poshojm një qeveri edhe tani që e vendos në prioritet jetën e grave. Thjesht nuk ka ku shkon ma rënd dhe ma keq, dhe prap e shojmë që nuk e kemi në prioritet. Po du të them edhe njerë që gjitha bizneset që gratë janë në këto bizneset që janë kryesi shërbime, janë të dëmtume, gratë punojnë në arsim, në nivellet
të ulta më shumë dhe në shëndetësi si infermierë dhe ato në këtë kohë kanë mësu. Ne kemi pa një mësuse që i ka 2 fëmi, për shembull 3 fëmi në shkollë. Ajo mësuse është detyru gjatë krejt pandemisë të komunikoj me nxënësit e saj, të punoj me fëmijët e vetë që ka qenë e stër ngarku me programi ose ajo online, dikun disa faqe produkte që është dashur me i prodhu për fëmijë dhe ajo është detyru të jetë edhe mësuse për fëmijët e vetë në shtëpi, edhe mësuse për fëmijët e kryesisht janë gratë në klasët e ulta, po ashtu edhe qerdhet dhe edukatorët kanë qenë një farë mënyre në vijën e parë të frontit, po kjo nuk është pa nga qeveria si diçka që duhet t'i mbështes. Dhe shumë, kove të fundit po dëgjoj, shumë është e famshme kjo. Për herë të parë, na i ka qi qeveria 170 euro, dhe ma nuk na i ka, nuk i kanë që në gjellorarie, dhe pse ka qenë... Për pakon fiskale dhe për këtë ndimen që ka ofru qeveria, sepse... Po, ka qenë një farë mënyre, dutë sa ma shpejt të shkojnë parat të qytetarë, sepse vetë qeverit ju thanë dhe t'jenë në gjeologarit e qytetarve. Po, kemi zonja Gzime nga Asociacioni Kopshteve Private. Zonja Gzime, sigurisht me këto dy mbyllje temi nga data 13 mars deri në fillim të muaj qershor që u mbyllën gjithë institucionet, por si duket goditja e dytë për këto bizneset grave ka qenë mbyllja tanishme e mbi 100 kopshte, flas për kopshtet private, sepse përfshihen edhe kopshtet publike, por me theksë veçantë këto që drejtohen nga graqe, konsiderohen si biznese. Ishte goditje për ju? Kjo është goditje aqë rëndë sa që është problem se si të ngritemi më në këmbë. Kur tani, goditja e dytë që ishte jashtëzakonisht e rëndë, me të ndëgjuar informaten nga mediat e shkruara që po mbyllen qerdhet, po pezullohet puna në qerdhe, ka qenë shokuse si nga personeli që punojnë direkt me fëmijë e aqë më tepër nga prindërit që se ku do të sistemojnë të nesërmen fëmijët. Nuk jeni konsultuar ju fare si Asociacioni Kopshteve Private? Në asnjë mënyrë, ne vetëm kure kemi pa lajmin në media që është pezulluar puna në qerdhe dhe kopshte. Kjo ka qenë shokuse, sepse i ka zënë prindërit e pa pregaditur, ndërsa edukatorët ka qenë lajmë shumë i rëndë, sepse ato mbesin pa pagat e tyre. Po, zonja Gzime, përveç asaj që ka zënë prindërit e pa pregaditur, ndërta naturisht jemi edhe ne që kemi vujmë pasojat e kësaj, ju jeni prek edhe në aspektin tjetër, ma dje pikrisht edhe për këtë temë që përplasim ndikimi pandemisë në mos punësimin e grave, apo në largimin e grave nga puna. Sa ka kopshte private, të cilat janë në kuadër të asociacionit, dhe nëse mund të dim, sa ka të punësuara gra, sepse kryesisht e dim që punojnë gratë në institucionet e kopshteve private. Në basë një informate që kam, dikon sillet numri rreth 2000 vetave të punësuara në kopshte private, sepse zyrtarisht dihet se nga të dhënat e mashtit janë më shumë se 100 kopshte private të licencuara. Të licencuara. Të licencuara. E mos flasim për ato të pa licencuara. Kjo goditje për jo që do të thotë me punësu personel të ri, mirë po edhe ato që kanë qenë të punu, e kanë hubë vendin e punës. Spaku ju është pezullu vendi i punës. Edhe kemi punu me staf të reduktum, mirë po reduktimi o bëhet pa pages, sepse kopshti nuk gjeneron të hyra për të realizu pagat e punëtoreve, kur dihet që i tërë stafi është i gjinisë femrore, dhe pri tyre ka edhe gra që janë nanave të ushqyse, ato i ka afektu mësë shumë ti. Mirë po, kjo vendemi marrën nga qeveria, unë muj me qujtë se një loj kriz në kriz. Kriz dhe krijuar në kriz, sepse ne vetëm jemi në kriz, edhe po krijohet edhe një kriz që do me thonë po thellohet ajo kriz.
Keni marrë ndonjë përgjigje zonja Gzime, pse pikrisht në këtë periudhë kur gjithçka po funksionon, gjithçka po punon përveç kopshteve? Keni marrë ndonjë përgjigje nga themi komisioni qendror kryesor për menaxhim pandemi? Ne si arsye? Ne si asociacion kemi reaguar menjëherë. Atë ditë që është marrë vendimi, atë ditë kemi thirrë mediat edhe kemi bo reagimin nga bordi e asociacionit edhe kemi dalin media, mirë po askush nuk na kaftu pse është kjo reagim. Tani kam përdore dhe formën e shkruar, formën elektronike dhe të shofim se atë do të marrën parasysh, mirë po ajo që ka është më e rënda, ne duhet të përdorim edhe mjetet e tjera, qoftë edhe në raset duhet të zgjedhim një formë të protestës, si me print apo si personel. Kjo ishte një goditje e rënë, duke pas parasysh se përveç situatës të pandemisë që jemi dhe sezonës e verës që njerëzit janë në përpushime, kemi punu me një kapacitet të jetë zvoglum, vijushmëria e fëmijëve kanë qenë ata print që vetëm alternativë e kanë pas kopshtin. Dhe asnjë alternativë tjetër që të bëjnë, unë mund të quaj edhe pak më ndryshe që qerdhja në këtë kohë për ata prind që i kanë sjell, ka qenë një lloj emergjence. Edhe ajo emergjencë u pezullu dhe prindrit janë ata që psojnë, fëmijët dëmtohen, personeli jesin pa punë, problemet financiare të bizneseve që është problem edhe pasi që të uroj që të rikthehemi në vendet e punës, në punat që punojmë, është problem të rrim me këmbemi se është nuk ka të hyra, nuk ka qarkullim dhe nuk dim se si të rrim me këmbemi që të vazhdojmë tutje me punën dhe veprimtarin që e ushtrojmë ne. Kur dihet se qerdhët nuk janë edhe shumë fitim prurse. Janë me mbijetu, personele me pas paga, biznesi me pas një qëndrushmëri dhe me vazhdu tutje. Mjafton që gratë për ndihen mirë për punën që e bëjnë, tani edhe fakulteti edukimit ma gjdo vetë, pregadit kuadra, pastaj janë edhe trajnimet e mundshme, mirë po asociacionit do t'i ketë gjitha parasysh dhe nuk do këtë ndalje me këto, do të vazhdojmë tutje si për hapjen e qerdheve, tani të shohim se si do të rjedh procesi dhe si do të rjedh diskutime me institucionin përkatëshe që i ka mbyllë qerdhet, dhe pastaj të fillojmë edhe për zhvillim të më të tjeshëm profesional. Zonja Gzime, para këti vendimit të dytë, është bërë ndonje analizë ose ndonje vizit në këto kopshte private të shihet se si po funksionohet për të artë një vendimi tjilë. Personalisht në institucionin tuaj kanë qenë, kanë bërë ndonje vizit për të parë që gjithë shka është në regullë dhe po një farë mënyre po respektohen këto masat e sigurisë për të luftuar pandeminë? Jo, nuk ka qenë askush. Vlerësues më të mëdhaj të kësaj të funksionuarit të qerdhes, kanë qenë vetëm prindërit. Ne i kemi marrë gjitha masat në bazë të rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit dhe i kemi zbatu në përpikmëri, sepse kemi përdorë si preventiv për parandalimin e përhapjes të virusit dhe normal që biznesi funksionan në rase punohet mirë. Edhe ashtu ka qenë numri të jetë i zvoglum, që mundë me thonë lirëshëm, që vetëm 20% nga totali i vijushmërisë të fëmijëve, vetëm 20% ka qenë vijushmëria e fëmijëve në përqerdhe, spaku në përqerdhe private. Për të shtetërore nuk kam informat, nuk e di. Mirë po, deri sa dihet që ne prej të hyrave nga prindërit i realizojmë pagat, të tjerat në shtetërore pagat i kanë sigurta dhe nuk kanë pse me ngritë zëre. Po, të flasim pak me përfaqësuesit e shoqërisë civile dy organizatave. Në këtë rast, çfarë mund të bëjë shoqëria civile? Të ndihmoj sepse janë mbi 2000 gratë punësuara në këtë sektor, janë mbi 100 kopshte private që menaxhohen pikërisht nga gratë dhe është një rrezik i madh i rritjes së numrit të grave të papuna në këtë aspekt. Nëse do të vazhdohet me këtë tempo,
Absolutisht duhemi me kuptu që problemi mbylljes të qerdhëve ka problem ose ka efekt zinxhiror tek pozita e grave shoshni, tek pozita atyre shumë e dëmtuar tashmë në tregun e punës, meqense jo të gjitha gratë, e tham fillim 50% e grave që punojnë prej 13% punojnë në sektorin privat, kështu që prej tyne nëse shkojnë shpe ato nuk kanë mundësi të punojnë, pra qasë aty në punësim automatikisht zvogljot, me qënë se duen të kujdesin për fmi, kemi pa rastin prej marsit që ka pas regulore, ka pas udhëzime që s'pa ku njani prind të qëndrëj me fëmit, por në rastet matë mdoja, në rastet matë shpesht, në fakt, ashtu si që fatkecisht është gjendja ose është norma shoqënore, në fakt, pritshmëri shoqënore, gratë ato kanë qenë që kanë dejtë ose kanë qëndru me fëmijët, si që ta dhe Lulja, ato e kanë bërë rolin e nanës, e kanë bërë rolin e kujdestarës, mësusës, e gjitha tjerat. Kështu që definitivisht një problematike tjilë, lyp intervenim të shpejt, me qënëse sjellë, si që thash, probleme zinxhirore që afektojnë gruan negativisht. Zonja Lule, po. Sektori publik veç e ka rregullu, na po e shohim në bisedat të ndryshme dhe në analizat tona që faktikisht kush ka fëmijë në sektorin publik, jo është dhënë një leje që të qëndrojnë në shtëpi, dhe kryesisht janë ato gratë, dhe faktikisht ky sektor veç është ratu pagat po i merë, të plota, dhe ndërsa sektori privat, dhe sektori OJQ-ve, po edhe sidomos sektori ku kryjnë shërbime, është super i dëmtum, dhe në këtë rast nonat që dëshirojnë të dërgojnë fëmijët në qerdhe, nuk ka pas më vështirë se ta marrësh në këtë kohë fëmin dhe ta dërgosh në qirdhe, se gjithkon ke qenë i rezikum, po si që ta zonja Gzime, s'ka pas alternativ tjetër, sepse ata duhet të punojnë dhe pa tjetër është dasht t'i dërgojnë. Tash përshojmë shumë prind që me këto pagat që i kanë, se sektori privat nuk i ka pagat lule dritë, që faktikisht ti të kesh shansë... Se nuk i ka mundësi të realit. Se si ka mundësi, ti ka matolta se sektori publik dhe detyrohen, unë po shosh shumë gra dhe po analizojmë vazhdimisht që detyrohen të shkojnë në fshatrat ku i kanë prindrit ose ti dërgojnë prindrit me vetura, modalitetet të ndryshme për me mujtë jo për me marë pagën, sepse në këtë ko ajo pagë asë që krynë do një punë, po për me rujtë vendin e punës. E qka shkojmë tutje është që edhe ky vendi punës, që një grua po bënë qmas për ta ruajtur, edhe ky vendi punës po shkanë duke u reziku, sepse shteti jo nuk e ka në prioritet shëndetin dhe pandemin, na poshojnë për çdo dit televizionet tona, njëherë është politika, janë temat e mdoja, më pastaj është qështja e pandemis e shëndetit të qytetarve dhe të brengave se apo e humbin gratë punën, apo si po gjindet. është krejt ansore dhe jemi në lutje se të ndodhë dhe në ndimoj të pakten të hapën, të nënshkruen marveshën, të hapën mundësit për të ndimu këtë shtetë vendet tjera, të pakten të vinë ndima, sepse me këtë që po e shojmë tash, ky shtetë ka më shku në kolaps ekonomik, sepse po e shojmë veç kaloni ka një lagje e thjeshtë, Ulpiana, Dardania dhe shini sa sektor po mbyllën, sa shitore janë të shprasta dhe qdo dit ka 2-3, sepse e bëj për qdo dit ecje në përkëm dhe shoqen. Një dit mbyllët një kozmetik, një dit mbyllët një shitore, një dit është mbyllë një roba qipse dhe përshkak edhe këtyre masave që bëhen me nguti, nuk kemi analiza, nuk kemi edhe në komunat tjera, nuk kemi kryetar
sepse kritikemi kryetarë që brengosen ose që janë më afër qytetarëve për t'i pa këto brenga, po e kemi edhe shëndetin e grave më të dopt në Kosovë dhe e shohim që në këtë ku as ato që po lindin nuk janë duke i pas kushtet e merituara, po dhe diçka du të them që kur më shumë nuk ka pas diskriminim, sidomos edhe në sektorin publik, diskriminim në vendin e punës. Se kush duhet të shkoj në shpe, dhe kush duhet të punoj, ka qenë diskriminim. Dhe unë apeloj të shtetartë që ta raportojmë. Kjo do të nëndimon të edhe neve si OJQ-ve, që të bëjmë ato analizat krahasuese me vende tjera, të shohim se ku kemi qenë kur të kryhet kjo pandemi, të shohim se qysh i kemi trajtu punëtor tonë, a kemi vepru mirë, por shoshom ankesat e gratë, sidomos në QKUK, dhe sidomos në ato vendet që janë të detyrume gratë të punojnë, kanë dhënë vetëm 5 ditë dikujt pushim, dhe dikush tjetër ka marrë vazhdimisht në emën të asaj që s'ka kusht mi shikon fëmijet. Zonja Lule, dhe shohim një diskriminim që nuk po i thami im sheft, sepse ne shohim punëtor vazhdimisht që kusht nuk është i fort në administratën publike, thjesht e ka pësu në këtë kohë. Është dash të punoj ma shumë, është dash të taruje dhe ajë vendin e punës. Zonja Lule, nëse nuk do të lejohet funksionimi punës ose ofrimit shërbimit të gjithë këtyre kopshteve private në vendin tonë, edhe për një periudhë, apo nuk e dim saksisht për sa kohë kanë thënë do t'jenë të mbyllura, por cila do qoftë, do të ndikoj kjo në rritjen e numrit të grave të papuna. Do t'jeni krah i tyre në edhe një gru që në hapat e arshëm se çfarë do të ndërmarrim këto zonja. Edhe një gru që ka rrugën e madhe dhe që punon ashtu ka një stabilitet kur të mbyllet qerdhja, kur nuk i mundësi, nuk është nana ose vjera dherë që trokitët, se për shembull unë kam nana në Kamenic, vjerën e kam në Gjakov, qerdhja nuk funksionon. Edhe ju realisht bëna paqoni me këtë vështërsi? I kam dy fmi që faktikisht i kom pas në qerdhe, ku ti dërgojon, ku t'ja la ata dy fmi, duhet me burin të kombinohemi, të shikojmë, po thjeshtë unë du të akim opcionin që unë të mund të angazhom e plot, ose gjdo grua që punon, të pakten, ose ato që punoj në qerdhe, tjetë një mas që t'i paguaj qeveria me pak të plot. Nuk mund është ti të thuash një natë për para, nga nesër nuk mbyllën qerdhet, edhe të kalosh në pikën tjetër, për deri sa, merën edhe shqiqanit cilën, do një lagje ku ka kafeteri të kemi krejt, fëmit janë në kafeteri, sepse... Në qendra trektare. Në qendra trektare, ato nuk janë byllë, dje isha në, se mos t'jap emna të bizneset, se shkojnë edhe. Po ashtë që ka qendra trektare që kanë të hapur ato vendet ku infekcioni, edhe para pandemis shpëndahej. Ka vende ku fëmijet vendosën për të luajtur, ato mund të funksionojnë, ndërsa qerdhet jo. Unë nuk jam njose e asaj sa e përhapin qerdhet virusin, dhe sa është me rezik shmëri, po do doja të pak të në tashih janë një analiz para prake, ku janë vizitu qerdhet, kur janë pa apur respektohen masa, të ishojmë sa prind ishën të infektuar, sa fëmi, që ka ndodhi për të ardhë në përmbylljen e unë jame asaj, që ndoshta të shikohen më mirë ato vendet ku njerës po grumbullohen dhe ku masat nuk po respektohen, se sa mbyllja në këtë mënyrë e qerdheve, po jam shumë me brengë, sepse është e pa zavendësueshme kjo mësimi online.
me ato si do të fillojmë në shtator dhe vetëm Kosova po e shon krahasu me vende tjera në botë që as nuk po flet, as nuk e ka vlerësu sistemin online, nuk e kemi pa një raport me u vlerësu se sa fëmijë tanë morëm, si do t'i hapin klasat e para. Do të shtatë të shfrytëzojmë si periudën e verës për të bërë një analizë si do të shtatë dojmë në shtatorit. Absolutisht, nuk po shoh, veç po shoh kësi vendime ad hoc, kena me ardhë në gusht 5 ditë para se me ardhë një shtatori, edhe kena me pa një qeveri ku thotë mësimi ka me shku online ose kanë mu hapë shkollat. Sepse krejt edhe opozita, edhe pozita, edhe qeveria e kalume, edhe kjo qeveri, edhe gjitha, unë nuk po isha të përkushtume, sepse edhe një raport i opozitës, se si ndikoj pandemia në këtë ku, për nxënësit tonë, se aja vlenë, t'i mbyllim, atë përqëndrohemi krejt parat të shkojnë në sektorin e arsimit, se shumë ma më rëndësi është shkolla për neve, si Kosovë, se sa sektort tjerë nuk po e shohim. Tjesht jemi në pritje të asaj api mbyllin sot, a kanë mi hapë në shtator, edhe kjo e ka vështërsu edhe më shumë jetën e qytetarve krahas edhe pasojave që janë tjera të pandemis. Zoti Kaludra, jo e përmande që për 2 muaj 120.000 punë kërkuës kanë qenë në agencionin për punësim të Republikës o Kosovës. Mund tjetë reziku nga këto që për i dëgjojmë tash këto shqecimet e institucioneve të kopshteve private, mund tjetë reziku që numri tjetë akuma më i madhi kërkesa për punësim? Si e parashini ju si agencion, keni parametra në këtë aspekt, duke parë situatën? Realisht nuk e kemi bërë një analizë të sakt, më thonë, po japim disa informata. Nëse shikojmë dhënat e këtyre 120.000 personave, kryesisht më thonë, janë kategoria po flasim 25-39 që është rrit numrit pa punë, do thotë, në zyret e punëzimit, që kjo mund të lidhet edhe me biseda që është zhvillu këtu me humbin e vendet punës në sektorin, dhe më thonë, privat, gjithësisht në biznesit e vogla ose në mikrobiznese. E dyta, është një kategori tjetër që për neve ka qenë interesant, për shemëll, mbi 55, që arë do thotë, kemi pas një numër gjithmonë në rendit të kësaj kategorie në aspektin kërkimit të një vendit punës, për asyru sepse kanë hekë dorë, do thotë, nga tregu i punës në një farë forme, ose këta bojnë pjesë në informalitet. Mirë po, kjo kategori dhe thëtë është rritë, dhe thëtë nëse mund me thëmë për 4-5.000 persona që e kësaj kemi pas, dhe thëtë kësaj kategori e mbi 55 vjeqë, kam rritikon të 12.000-13.000 persona që e kina dhe tashtë në funde që shojtë. Por realisht situata është kjo, dhe unë besoj që ne do të rëshikojmë planin e punës dhe të abojmë pjesë integrale të rimikembjes ekonomike dhe kjo rimikembje ekonomike dhe të thotë në ishdesht pakten dhe përbesej që aty është televizionit që tjetë gjithë përshirës, përshirën gjitha sektorët, gjitha kategoritë një faforme, sepse nuk dhe tjeshte e mirë si kërët tjeshte dhe thotë erëntume në një sektorët veçanta po në sektorin tjetër. Por besoj, kër flasim rimikembje ekonomike, atëherë roli agencisë dhe tjetë pjesë e saj dhe në të mirë masa. Unë thashtë edhe në fillim, na kemi prioritet punësimi e grave dhe këj prioritet dhe të vazhdoj edhe tash, edhe në të ardhmen dhe bile indikatorë të ndë të thotë ne e kemi ngrit në nivellet matë larta të arritjes. Po, për shkak të pandemis, unë nuk mund të themë se jemi të realizu ata indikatorë, sepse po flasim për një situatet cila është mjaftë e fështirë, por si të qoftë, në qoftë se flasë, dhe më thonë, filloj me një mënyrë kembje, ajo që ka po diskutuat, ishtë dashtje të gjithë përfshirëse, edhe agjensia si pjesë e këti përqyri kësajrë me kembje, në një farforme, projektet e tona veç dihen, edhe besoj që një këna mujtë me zbut. Por, kjo pjesa papunësis, ose asoj njëzit që ndoshta kanë punu në jo formalitet, tash përshak të pak ose masave në një farëforme informalizu. Dhe këtë formalizim, duhet të papunësis është që këna mbritë dhe të shifrat 190.000 për 200.000 papunë. Po flasim për të papunë aktiv të cilët të vinë dhe registrojnë zyrët e punësimit. Sepse sistemi jonë, dhe më thonë, i verifikojnë këta persona, a jenë të atim pagusë. Nëse të tishtë të atim pagusë, a të kishtë statusin
si punësuar. Dhe për këtyre 200.000 persona që tashme veç që kemi në sistem, si të pa punë, po flasmi, nëse të themi si punëkus, atëre 2.000 e diçka për tyre, kur jenë regjistruar që atë në 2 mujve, kanë qenë të punësuar, dhe më thonë që rezultuar në donat për administratës statimore të Kosovës. Por kjo 2.000 e 120.000 është qifër shumë e vogël që të thotë pjesa më e madhe, më thonë, të pa punë, nuk bojnë do një punë, praktikisht. Po, dhonat ekzistojnë, mjafton një analizë që të cektu dhe nga forcit që realisht me ditë situatën se ku jemi, para se me të fillu dështë kjo rrimë e kembja ekonomike. Kjo është rëndësishme të kuptojnë, dhe më thonë, edhe shqetësinë, dhe më thonë, të kopshteve. Se si mundëm na, dhe më thonë, me fillu aktivizimin, dhe më thonë, kopshtin, nëse punohet në ato kuintat e vogla, për qëj në për këto marketet, atë pse nuk ka pse nuk është kjo mundësia në kopshte. Por si të shohë nasi agjensi e punësimit, jemi të fokusum në zbatimin e këti plani dhe në realizimin, dhe më thonë, të rritjes e punësimit të mos për kategorit që na i kështëdhëm të cenushme. Zoni Agzime, u danë disa variante tema alternativa nga drejtuesit e odave të ndryshme në Kosovë, se cilat do t'ishtë mënyra më mirë për të ndihmuar kopshtet private, gratë, cilat punojnë dhe ato të cilat drejtojnë këto institucione parashkollore. E keni pëlqyer ju atë alternativë, apo këmbgulësia juaj është të vazhdoni punën në kushte normale? Këmbgulësia është që të vazhdohet puna në kushte normale, sepse vendi më i sigurt për të qëndruar fëmia është qerdhja, gjithsesi kopshti. Asnjë vend më i sigurt nuk është se sa qerdhja, kur dihet se gjitha kushtet optimale janë që fëmia të ndihet i sigurt. Sa i përket rrimëkëmbjes, kam frikë se do të bëhet vonë. Çka do që do të ndërmirret nga ana e shtetit, tash e tutje, kam frikë se është vonë, sepse kam informata që shumë prej kopshteve kanë hynë në procesin e falimentimit. Si që tha dhe zonja Luljeta, që tha, po mbyllen butiqet edhe kafit, diçka kozmetikat ato, bizneset e vogla kryesisht, në këtë rast ka edhe qerdhët që janë duke u mbyllë. Pasë mbylljes, ndihma nuk vlen. Kështu që jam shumë skeptike për të ardhmen edhe për të funksionuarit e veprimtarisë të edukimit parashkollor pas përfundimit të pandemisë. Po, Valca, se keni parë jo menaxhimin ose përgjigjen e dy qeverive ka qi integrimi gjinor apo rrimëkëmbjes ekonomike me theks të veçantë grave tona ndërmarrëse? Po besoj përgjigjen më të mirë mundemi me marrë prej diskutimit që po e kemi tash, shumë biznise përmendi Lulja po falimentojnë, sidomos ato të grave po mbyllen, shumë gra kanë mbetë pa punë, po regjistrohen çdo ditë më shumë në zyrat e punësimit, kopshtet parashkollore si punëdhënës gjithë i madh i grave janë buzë falimentimit edhe kjo pra të apë një pikpamje këgja reale se sa ka pas integrim gjinor në përgjigjen e qeverisë ndaj krizës që është kriju prej pandemisë. Është fatkeqësi me qënë se shoshnia civile, cilësun edhe Lulja, këtu i përkasim, kemi qenë jashtëzakonisht të shpejt në identifikimin e nevojave të grave, qoftë në aspektin social, dhuna në familje, si që është përmend, ose rritja e perceptimeve të gabume për gratë si kujdestare, me qënë se kjo është shkaktu edhe s'ka diskutim për këtë që pandemis, pastaj në njërë profesionale, largimet e mundshme, puna rrezikshme, puna pa mbrojtje sociale, e gjitha këto, po fatkeqësisht, unë mund të them me përgjegjësi, me qënë se e kam përcjellë tërë situatën, nuk mendoj që ka pas përgjigje ose perspektiv integrim gjinor të mjaftushëm në atë qka kemi marë si përgjigje prej qeverisë. Qka ishtë dashtë me u ba prej filimet ose me u marë masë i rëzësht është analizë e thëkt gjinore për ndikimin e ndryshëm që ka pandemija në gjitha aspektet të gratë dhe të burat. E thashe dhe në fillim si kritik për gjitha institucionet relevante e kuptoj që është ko pandemije dhe nëse mungojnë dhanat është mungese stafet esencial që ka punu atë, mungesa e daljes në teren e gjithka tjetër, po kjo nuk arsyetohet në një vend si Kosova, cila ka nevoj për përgjigje, ka nevoj për të qëndru ofër sidomos kategorive s'kaq më rëndësishme të cenushme si që janë gratësot.
nëse kishim pas të dhonat të cilat janë të sakta, dhonat të cilat janë shpejta, të cilat kanë dorë gjinore kështu në thelb të tyre, edhe përgjigja qeverisë kishme qenë, po besoj më shpejt, kishme qenë më efektive për të përmirësuar ose për të mos i lënë anash ose mos i më lënë edhe buzë falimentimet ose buzë largimet prej punës siç po ndodh tani, kështu që dhonat janë shumë të rëndësishme jo vetëm nga aspekti i punës tonë si hulumtuese për shembull në D4D po edhe për përgjigjen e vet qeverisë. Një problematikë tjetër shumë e madhe në sytë e mi është që shumicën e televizioneve, debateve edhe ato që flasin për pandemi janë burrat që po flasin. E kuptoj që nuk vjen me vërtet të qenurit grua ajo që unë di më shumë për nevojat specifike grave e tjera, e kuptoj shumë mirë që nuk do të thot ajo me qënë se ka dhe burat cilët janë shumë përkushtum për drejtat grave, po fatkecësht ashtë s'kosh ma mirë se sa një grua e cila punën në një këpsht është larguar, se është duke prit, pra njëftime për largim prej punës, një grua e cila regullon thënë që është një industri në vetë, tash në Kosovë nuk mund të flatë për përvojën e saj, nuk mund të flatë për nevojat, për kërkesat e veta sësa ajo vetë, kështu që thuhet shumë, por nuk thuhet mjaftu shumë, po mduket mu që duhet me qenë gratë pjesë, çdo tavoline, diskutime, çdo tavoline, ku mirën vendime të cilat paka shumë kanë tendencë ose kanë duan që të përmirësojnë ndikimin e negativ që e ka pandemia. Në këtë aspekt, unë me gjithë situatën e zëmët që është në Kosovë, mendoj që ka çdo pandemi, çdo krizë emergjente, çdo krizë humanitare në vete ka një aspekt pozitiv, po e them prapë për mos me u këtë kryptu, me gjithë të këqijat që e sjell një frym të re, me qënë se krijon hapësir për ristrukturim shoqënor, ristrukturim të ekonomisë në këtë rast që jemi të folë për Kosovën. Nëse është marrë me prioritet deri tash pa çështja punësimit ose çështja në përgjithësi e grave në Kosovë, unë them që nuk është marrë mjaftu shumë, kështu që ndoshta kjo pandemi, ndoshta këto dhonat, zëmtat, pak ta që i kemi, ndoshta këto dhona anekdotale, në fakt që po i kemi prej një shëtitje në mahal ose në qendër tregtare që po i shohim tu i mbyll bizneset, mund të reflektoj pozitivisht tek vendimarrjet që duhen me u marr pak ma seriozisht ose pak ma prioritet çështjet e grave. Kështu që në përgjithësi mendoj që përgjigja e qeverisë ka qenë e vonume, e qeverive në fakt ka qenë e vonume, nuk ka pas integrim të holë gjinur në përgjigjen që i është dhënë, pra sidomos çështjeve të grave, nuk ka lehtësira për gratë në biznesen, nuk ka lehtësira as për sektorin tonë që jemi noja, që nësë kemi ditë deri sa ma o këthym në punë, nuk kemi ditë nëse jemi mund të aplikojmë për masa lehtësuse, me qenë se dhe ne jemi një sektor gëgjaj madhë, punësojmë shumë gra, punësojmë edhe bura, po edhe gra ka shumë, plus kemi një përgjithësi më të madhe sociale, me qenë se përfituese tona, shumicën e organizatave të cilat miren ose kanë fokus drejtat e grave, përfituese kryesore kemi gratë, dhe çdo ndërprerje punës sonë, pra është zinxhir që shkput realisht zinxhirin i cili ka funksionuar deri tani shumë mirë. Po prapë them ka hapësirë për ndryshime, ka hapësirë për përmirësim të situatës, për me kthy pak për përpara, po duhet me u marrë parasysh zonë e secilës gru punëtore, gru që ka hub punën edhe sidomos grave në biznes. Po, jemi tek minutat e fundit, zoti Kaludra, shumë shkurt nëse mund të na thoni, nëse do të vazhdojmë me këtë situatë cilën jemi aktualisht, si do të mund të realizojë agjencioni për punësim projektet e parapara deri në fund të këtij viti, në çfarë mënyre? Ne jemi duke punuar me stafin social, dërsa në zyrët, po plasë në vjetin qëndërë, dërsa në zyrët e punësimit, stafi dhe më thotë nuk ka ndërprej asë njerë aktivitetet e saj, kanë punu në vazhdimësi. Mirë po, më lërën të e thëmë pak ma ndryshe, kur plasë dhe më thonë për një papunësi kashtë modë në fakt që është registru me ofër 190.000-200.000 persona, dhe për mbështirë dhe më thonë direkte që jepet këtyre të papunë, ne kemi vetëm 6 milion euro. Dhe 6 milion euro për 200.000 persona është shumë pak. Por mos po thon asgjë, kuptimi do thot për me zbut këtë citat.
Prandaj unë shpresoj te kjo rimëkambje ekonomike që në një farforme të kemi buxhet më shumë dhe do thotë të mbështesemi këtu kategori do thotë në drejtë të një vendi punës. Kërkesa do të vinë nga biznese, pa diskutim që do të vinë, por këtu biznese ka nevojë do thotë për një infuzion në aspektin financiar. Dhe qeveria mundet me përdor që format direkt për mes agjensisë punësimit, që na direkt më thoni punësune këta të papunë për mes zyrët punësimit, mirë po, gjitha këto mbetet gjithmonë të bugjeti i limituar. Me 6 milion euro është shumë shtirë, dhe thotë, me pritë shumë për agjensisë punësimit. Dhe thotë, është e pa mundur na, dhe thotë, ajo që a kemë e sëtëresh, dhe thotë, nëse nismi për i vitit kaluar, kemi pas dikon 4600 persona që i këna ndërmesun punësim për mes mosa aktive, dhe 4400-500 i kemi pas për mes punësimit të regull që vinë bizneset dhe i dhe kojnë zyrët e punësimit. Pra ndaj, ne këtë vit kemi mindu që të pak të tjena 12% ma shumë krasuar me vitin e kaluar. Por, përshinit situatën, dhe kjo është dhe të thëtë gjendja, por ajo që ka mështen me shpresu të rimëkambje ekonomike, të bugjetit i cilit do tjetë pjesë të më thonë, se pa bugjet o shumë shtirë me realizua ato që ka synojmë na, po fakti është dhe ta din të gjithë sepse i kemi 190.000 papunë, dhe ta 190.000 papunë po presin për një vend pune. Dhe në qovë së agjensia punësimit, ka kaq pak bugjet dhe të ketë shtirë, dhe të thotë, me arrit objektivet e nësajtë dhe më thotë për në ndërmesun punësim ta persona. Por përbësoj që mërim e kemi ekonomike, dhe të jemi pjesë, dhe më thonë, pjesë integrale dhe më thonë njërë me kembes dhe të shpresojmë që paka shumë të rrismi përqindin e punësimit për mes agjensisë. Për ndryshe, situata është e tilë, por si do qoftë, na do të jemi, do të thotë, ashtu si që kemi planin e punës, që edhe mujt gusht shtator të fillojnë, më thonë, dhe me donator do të thrasmi të sigurisht ka fundi gushtit, do të thrasmi një konferencë me qëllësën i takim të donatorëve, cila është mundësia që ata të në përshqesën njëve. Edhe pse individualisht, ne jemi duke bashkunu me donatorë, në e ceka dhe maherët që me gizim veç këna fillu me jobë grante, do të fillojnë shumë shpejt me ndipim, po për shak të mosat, i kemi posë pak shtirë, sepse s'kemi qenë të gashë në kuptimin e procesit, dhe më thonë, për drejtë e marrja e një granti. Por, edhe nga kjo konferencë për shajon donatorët, të cilët ju në partner të agjensisë punësimit, besoj që të gjemi kuptim, dhe të në mbështesin në mënyrë që sa ma shumë të ndihmojmë tyre të papunëve, sepse me të vërtetë është situatë e shtirë, kur në këtë kohë pandemije, edhe mëse po astarna, brenda familje, qofë nga njeri prind, është shumë shtirë. Zonja Lule, për të përmbyllën me ju shumë shkurt, ju lutëm, sepse regjia me bëm presion njeni minutat e fundit. Ju lutëm, cila do të ishte alternativa më e mirë dhe më e shpejt për të mos e theksuar papunësi në mesin e grave? Qëfar duhet bërë? Në këtë kohë, pandemie duhet që perspektiva gjinore në çdo mos të mirët parasysh. Edhe në ligjin për rimbëkëmbje ekonomike, duhet me e po që parat që grati marin janë qofë për si rogë, qofë si ndimë, si ato është po që në Kosovë shkojnë më mirë në familjet e tyre dhe kështet. Duhet të ketë kujdes në mënyrën se si po shkantutje në këtë ko pandemije. Unë them që duhet perspektivë gjinore, duhet shumë analiza edhe shumë përfshirje të grave në këtë proces, sepse është këthy të i për mbrapa dhe nevoja është emergjente. Ju falenderoj shumë që ishit sonte në studio dhe që diskutuam bashkarisht për ndikimin e pandemis në papunësimin apo në punësimin e grave. Falemderit shumë punë të mbari suksese. Falemderit edhe ju shikues të ndëruar që shoqëruat me ne deri në këtë kohë. Natyrisht ky ishte emisioni fundit për këtë sezon, për të takuar sërish bashkë në shtator, por në përfundim të këtij sezoni mlejoni të falenderoj bashkëpunëtorët e mi, Kaltrina Qoçaj, Valbona Bajrami dhe Mimoza Bullatovci. Falemderit shumë që na keni shikuar gjithkohon dhe keni kontribuar në shikueshmërinë e emisionit tonë. Gjithë mirat.